Jesh ti heroina tani. Kush e ka lënë atë? Unë? Po nuk do vej asnjë para atit. Ja këtu mes tysh. A ka lënë ty apo jo? Po Një sekond, një E sekond. folura burma. O perëndi. Okej, kuptova, në rregull, mbaroj. Po a të kam lënë ty apo jo? Ta ka thënë tani sot 1000 herë. Kështu që mos ki merak. Tani të ka thonë 30 mesazh mos ma hap këtë muhabet. E droni e Prime. A ka mundësi? A ka mundësi ti? Jo. Se tani s'ka thënë në muhabet, mos ki merak. Ka dhënë 1000 mesazhe. Hajde, ma thuj një mesazh që s'po s'e më kapë. Jo, s'tha që si ke kap. Kush po na përçan neve? Përçau gjë krevati ty? Jo, më përçau... E dikush mund të kishte përça ty? Po. Kjo nata sot. Si? Që sillesh ti kundra. Se si? Kundra, jo, unë mund të Kundra kundra. me jemi. Se unë sa hyra i thash Kesit, o Kesi the Queen, sa të shko ka krevati. Po kush më përçante pra, hë? Mund të përçan, neve mund na përçante qëndrimi im, që të shkoj edhe mund të bëhet kur Po e s'ki mora sonte. vesh pra, e kuptova. Po jo e kundërta, se unë s'kam arsye pse me dalë të kundra. Jam dakord pra, por nuk më del kundra, është një gjë, dhe të më dalësh pro, është një gjë tjetër. Të më dalësh pro, hop, ngresh prap ti, se ti që ke humb kuota te kjo gjëja. Si? E di që kam humbë kuota? Po. Jo, se di. Ke Unë humb? tregova qëndrimin tim që unë e kam thënë me gojë Mirë, zemra. 1024 ditë. Okej, okej. Prapi me cigare. Po. Po ikë ti të rri unë, çka ke? Kush po thot për me hik më? Po mirë, po do pi cigare se tash jam Mirë, nervoz. helmo. Ne kanë marrë cigare nga dollapi. Në dollapi im, ato. E bravo qoftë, ti që i ruan. Po ku di unë që do fusë njëri duhet te dollapi im? Po ku ti fusin? Ku di unë?